nderuar me që jeni me emisionin 10 minuta, ku sonte do të diskutojmë për një rebalans të ri të bugjetit, i cili erdhi si pasojë vërshimeve që ndodhen në zonat përreth Shkupit. Si pas Komisionit për Financa dhe Bugjet, po flitet se është e parapar një bugjet prej 36 milion eurove për t'i mbuluar dhe t'i dëmshpërblyer familjet e cilat janë të prekura nga këto vërshime. Me ne sonte në studio është nën kryetari i Partisë Demokratike Shqiptare, Orhan Ibrahimi. Zotri Ibrahimi, përse partia juaj është kundër këti rebalanci? Është pyetje natyrisht shumë e saktë dhe ndoshta rrjedha logjike si subjekt politik, demokratik, do duhej ne që t'i mbështesim këto aksione qeverisë, po duke pas parasysh qeverit e ma pashme dhe këtë tanishme që janë qeveri antidemokratike, antihumane dhe antishqiptare, ne jemi kundër këti propozim bugjeti për vetëm në arsye, sepse këto bugjete për momentin janë shumë vogle, janë damet marramense, përveç dameve materiale, dameve, pasurive të patunshme dhe tunshme, aty kemi edhe viktima njerëzsh. Dhe viktimat, jetat e njerëzve nuk shpaguhen me njete. Kurse qëndrimi i unë si subjekt politik, si Parti Demokratike Shqiptare, hiç më larkë se para një muaj e gjysë, ishte me 320 kërkesa, ose respektivisht me 320 amendamente, për ta përmirësu këtë infrastruktur që mos dvinë këto fatkeqësi natyrore na shëndrohen me parametra marjen e jetave të njerëzve. Ne prej vitit 2002 këndej janë me mija amandamente si subjekt politik që kemi kërkuar infrastruktur për vendbanimet shqiptare. Këtë rast kemi kërkuar kanalizimin lumin për mes fshatit Hasanbek, kanalizimin Haraqin, kanalizimet atmosferike, për to 14 vite rresht që të ndahen mjete bugjetore, sepse ne shohim projekcione bugjetore cilët ndahen me dy arsina ose në dy pista. Ne kërkojmë amandamente ose mjete bugjetore për kanalizime, për ujë të pishëm, për qerdhe, për shkolla, për infrastrukturë elementare, kurse këndej ne shohim mjete ose projekcione bugjetore ku dedikohen në thojza për luks, si që është projekti i Shkupit 2014 me hargjim marramendës mjetet taksa paguesve shqiptar. Shifra e dalur nga Partia Demokratike Shqiptare, që është analizë detale prej ekspertëve tonë, është se 1 miliard 200 milion euro futen bugjetin republikan prej taksa paguesve shqiptar. Këndej vetëm Filharmonia e Maqedonisë ka kushtu 39 milion euro. Muzeu i Vëmëros, 17 milion euro. Para mendoni sa kanalizime do të ndërtoheshin vetëm prej këtyre dy projekteve. Kemi një projekt duke u ndërtuar tani, duke u aplikuar, kam fjalën për parkun e parajsës komunën aeroportit. Mjetet që dedikohen ose ndahen prej Elemit, një ndërmarje publike, ku ato mjetet janë edhe taksa paguzve shqiptar. Janë miliona euro. Andërsa këndej shohim vendbanime shqiptare që janë shëndruar në ferë apo në gjenem, se e dim ne se fatkeqësitë elementare natyrore ndodhin, po preventiva është gjithmonë mas e cila do të parandaloj humbjen e jetave të njerëzve. Është një analizë shkencore ku thuhet se në rast se intervenohet me preventiv paraprakisht me 1 euro pas vërshime ose pas fatkeqësive elementare natyrore, ato mjete shëndrohen në 7 euro. Në këtë rast, rase do të investoheshin mjete për rregullimin e infrastrukturës ose kanalizimit në Sambek për 1 milion euro, sot do të kushtonin 7 milion euro. Po këto mjete që dedikohen me këtë rebalans bugjeti, janë vetëm kamuflim, është abuzim me qytetarin dhe familjen shqiptare atje, për t'i mashtruar sa për të shku të familjet atje se i kemi prakë, apo zgjedhjet i kemi. Edhe tani i duhet dalje në teren, kinse janë duke ndërmarë diçka. Nuk shpaguhet dami në këtë formë. Dami dhe qasja serioze e një qeverie demokratike duhet të regulohet me parametra konkret. Në rast se 1 miliard e 200 milion euro janë të hyra prej shqiptarve në bugjetin republikan, ato mjetet duhet
ndajnë proporcionalisht vendbanimet shqiptare, që kena disbalans thellë infrastrukturor, ekonomik, zhvillimor. Prej 1 miliard e 200 milion euro, me projekcionet bugjetore, si shohim as 10% mjetet cilët janë projekcione për vendbanimet shqiptare. Ne, para një muje gjys, pikrisht për Hasanbegin, Haraqinën, rajonen e Shkupit, kemi kërkuar mënyrë detalizuar projekte konkrete me mjetë financiare, ku jemi të bindur se kjo fatkeqësi natyrore nuk do t'i mirë këto për masë. Para mendoni aferat korruptive, si që është aja afera e Telekomit me 5 milion euro prej strukturat larta të BDI që sot është ndriquar. Sa mjetë bugjetore taksa paguesve shqiptar kanë shkuar në afera korruptive për autostradën apo për qarkorën e Shkupit? Shumë pak ekspert, shumë pak politikan i shohim sot duke fol për autostradën, për qarkonën, sepse i kanë duar thellë për zira në afera korruptive. Vetëm një zote din se sa mjetë janë vjedhë prej qarkorës Shkupit. Po t'i shregullu me standarde ajo qarkore, me nënkalime, me kanale për cilësve, prej ujrave, malit e raz malit, nuk ndodhqin këto vërshime katastrofale, nuk do të ndodhqin, po aty qëndronë ajo hilja e madhe, vjedhja e madhe, ku të gjithë klasa politike e cila sot i shofin në vendbanimet e Hasanbegit me lopata e kofa, mbi gërmadhat, mbi fatkecit e njerëzve atje, nuk duen lopatat. Nuk duen edhe ai propozimi një rrog për i deputetit për Hasanbegit. Ato mjetet mikura duhet t'i kthehen paratë. Se çdo qytetar, çdo familje shqiptare është taksa paguese e rregullt gjatë shtetit. Nuk ka nevojë për lemosh, nuk ka nevojë për llopata. Nuk ka nevojë selfie me vënë liderët politikë atje. Ajo popullat ka nevojë për mbrojtje drejt për drejt prej shtetit. Ndërsa shtetin sot e shohim me shfaqje e cila rrezikon familjen dhe qytetarin shqiptar. Pikrisht për këtë arsye, Partia Demokratike Shqiptare nuk mbështet këto blofe apo këto abuzime buxhetore që bëhen korriz qytetarëve shqiptarë në këtë vend. Interuar Ibrahimi, në zonat e prekura nuk janë të prekur vetëm shqiptarët, do të thotë janë të prekur edhe nacionalitete tjera. Ju po e cilësoni se nuk është bërë ndarja, nuk është parapo propozimit që të bëhet ndarja e barabartë. Është vërtet kjo që po e thoni, po viktima ose dëme kolaterale janë shkaktuar edhe mbi nacionalitete tjera. Fatkeqësisht sepse këto nacionalitete jetojnë ose bashkëjetojnë vendbanimet shqiptare. Mirë në rastin para një viti, ne i kina paralajmëru gjitha rastet me kohë po flasë, prej 2002 se këndej. Të to, nodhi fatkeqësi një vjetë e diçka. Janë nda mjetë prej flitët prej 20 milion euro. Çdo ditë kemi kronika televizive ku i shohim qytetarët, familjet e Tetovës duke ankuar se nuk kanë rënë paratë e atje. Pasandej, a është dash të intervenoje UNDP-a për ta rregullu lumin e shkumbin të tovë. E jo mjetet e qytetarve shqiptar, cilët dahen ose dedikojnë drejt për drejt bugjetin republikan për mes taksave ndryshme dhe tatimeve ndryshme. Përgjigja është e thjeshtë, janë viktima ose janë raste ku kanë ndodhur pikrisht sepse bashkëjetojnë vendbanimet shqiptare me shqiptar këto fshatra, plana, pasdore njëjtë si vendbanimet shqiptare. Nderuar Ibrahimi, deshat distancohen pak nga kjo situatë. Sot po mbahet takimi liderve në lidhje me caktimin e datës së zgjedhjeve. A mendoni si subjekti juaj politik, a mendoni që janë plotësuar gjitha kushtet për të caktuar datën? Ne me 10 herë përston me 100 herë i kemi deklaratat shumë mënyrë transparente dhe të drejtë për drejtë. Sot do të presim dhe do të shohim se çka do të ndodhe prej aty. I vetmi besim i Partisë Demokratike Shqiptare është te institucionet ndërkombëtare, cilët janë të involvuara një vjet e diçka për të ardhur drejt zgjedhjeve fair demokratike dhe të lira në Maqedoni. Pa garancën e faktorit ndërkombëtar se këto zgjedhje do të jenë të lira, ne nuk kemi besim në asnjë institucion republikan. Duke u nisë prej të Komisioni Shtetënor Zgjedhor, trejt të qeveria, ministri, të enti statistikor, gjithë shka që është drejt për drejt e lidhur me procesin zgjedhor, nuk kemi besim për vetë se të forca apo të
garantues që janë sot prezent tu, përfaqësi diplomatike, institucione ndërkombëtare, te ta kemi besimin. I nderuar Ibrahimi Kaç, ishte timingu cilin parapam ne të diskutojmë lidhur me këto çështje. Ju falënderit për prezencën tuaj. Faleminderit për jush, por që po na jepni mundësi për të shfaqur mendimet dhe qëndrimet e tona. Të nderuar teleshikues, ky ishte emisioni 10 minuta, pasojnë lajmet në gjuhën maqedone.